Horoskopi për datën 18 mars. Parashikimi për se cilën shenjë. Dashi, sot do t'i pranoni të gjitha situatat ashtu si që janë ju që jeni në një mardhënje. Sa do që do t'ju shtinë trejt situatave të pak këndshme, ju do të dini si t'i menagjoni. Peqarët do kënë sukses në dashuri dhe për fa do t'a filloj një etap të re. Finansat nuk do t'i jenë as pak të këqia. Dimi, Situatat sentimentale mund të ngarkohen disi sot. Do të jeni të detyruar të hapni rrugë. Bëni ushtrime dhe shëtitje për të humbur vëmendjen. Beqarët do kenë planetet në krah, prandaj mund të hedhin çfarë do lloj hapi që do mendojnë. Në planin financiar tregohuni vigjilent. Binjakat. Binjakat janë ata që shfaqen më shumë romantik tek partneri sot. Edhe sot do të jetë një ditë rrezatuese. Shijoni gjithçka që do t'ju vijë. Beqarët do jenë në humor të mirë dhe do të pranojnë ftesat që do t'ju bëhen. Financa so do të kenë për mirësime. Nga forja Sot do të përpiqeni të jeni të gatshëm për të bashkëpunuar për gjithë me partnerin. Falë aftësive të aja komunikuese gjithë do të arrit me sukses. Beqarët do kenë një ditë të mbushur me takime, por nuk do e ndryshojnë do të statusin. Finansa do mbeten të shëndrueshme. Luani, sot do të jeni kreativ dhe me shumë energji ju të dashuruarit. Mi afton, vetëm të jeni të gatshëm të ndërmer një iniciativa në një marrë dhe nje. do jenë të ngarkuar me punë dhe nuk do të akjen mundjen të dashuria. Në planin financiar do jeni të përgjithshëm me shpenzimet. Virgjoresha, lërën e dashurin dhe ndjenja tuaja të, të shkëllqenë sot. Gjithka që do t'ju komunikohet, do t'ju duket pak e vështirë për t'a bërë. Beqarët do kënë takime të rastësishme që shumë shpet mund të shëndorohë në lidhje. Djeli do ju siel fat në planin financiar. Përshoria Mosu të regoni shumë të ashë për sot me partnerin. Në mbrëmje do të shini vete në pasjur dhe do të kuptoni si dukeni. Beqarët vetëm për të mos qëndruar vetëm do jenë gati edhe për aventura kalimtare. Në planin financiar të regoni kujdes me shpenzimet e panevojshme. Akrepi, do të përfshjeni në disa debate të vogla me njëriu e zemrës, por të cila do të bëhen shkak për të prishur ditën. Mundoni që të rrua një qëtsin në gjdo situat. Beqarë do kënë disa takimet të, të bukurat të cila do ju duken si andra. Në planin financiar do dini si të menagjoni të ardhurat. Shigjetari, sot nuk është një dit e mjë për të marë përsi për rolin e drejtuesit në martë dhe njën tuaj në qift nuk do të jeni të fuqishëm për të mbrojtur ide të tuaja. Beqarët do kënë plot takime, por nuk preferojnë të ndryshojnë statusin. Finansa do të jenë të këqia. Britsi api Nëse do t'ju ofrohen mundësitë të mira për ndonjë aventur me partnerin, mund edhe të pranoni duke mos u treguar të tërpshëm. Kujdes me shëndetin. Beqarët do argëtohen te mase me miq dhe s'do të kenë mendjen të dashuria. Financat do të jenë të mira. Ujori, mos i pranoni sot dhe tyrat në mardënjën tuaj në qift që mund t'ju jepen, sepse keni dyshime se nuk do të jeni mjaftu e shumë të fuqishëm për t'i përbaluar. Beqarët do të rrheqin vëmëndjën e të gjithve me pamjen e tyre, por nuk do të jenë gati për lidhje. Në planin financiar duhet të tregojni të matur. Pishit, sot situatat e rënduar e emocionalisht do t'ju rrethojnë. Mos i hidhni zjarë qështjeve në qift sepse mund të digjeni edhe vetë. Beqarët do kenë një ditë të mbushur me takime, por asgjë më shumë. Financat do vazhdojnë të mbeten gjatë gjithë kohës të mira.